Maria Logoreci ishte aktore shqiptare e teatrit dhe e filmit, pioniere e kinematografisë shqiptare. Paraqitja për herë të parë në filmi ishte tek Skënderbeu, më pas në filmin e parë shqiptar me metrazh të shkurtër, Fëmijët e saj, dhe më pas në filmin e parë shqiptar Tana dhe Toka Jon e të tjerë. Ajo luajti në filmin televiziv Generali i ushtrisë së vdekur, ngriti në art karaktere të ndryshme të nënave shqiptare, duke u kthyer vetë në simbol të nënës shqiptare. Maria e filloi aktivitetin e saj artistik që në shkollë, ku luante në teatrin e shkollës, vizatonte dhe këndonte. Në vitin 1945, ajo filloi të këndoi në Radio Tirana dhe në koncerte që jepeshin në qytetet e Shqipërisë, si dhe shkoi në turne jashtë vendit si soliste e korit të përgjithshëm të shtetit. Në repertorin e saj ishin rreth 100 këngë. Në 1947, filloi punën në teatrin popullor, sot njihet si teatri kombëtar. Interpretimi i parë i saj në skenën e teatrit ishte Elmira në komedinë Tartufi të Molierit. Filmi i parë ku mori pjesë ishte bashkëpunimi sovjeto-shqiptar Skënderbeu. Maria mbeti një aktore e madhe e skenës. Ajo krijoi artin e saj, duke qenë vrojtuese mprehte jetës së popullit. Arriti të mbledhë polenin jetësore ta hedhë në veprën e saj artistike, duke dhënë spektatorit shpirtin e njerëzit, dhëmbjen, protestën, revoltën, urrejtjen, cinizmin, hipokrizin, dinakrin e të tjerë, atë që është esenca e rolit, atë magji që shkakton një art i vërtet. Gjua e saj artistike është ekspresive dhe me kolor. Njetet skenike që ka aplikuar Maria janë realizuar prej saj me mjeshtëri, duke dhënë vuljen e vetë të interpretimit, atë që ishte personale te Maria. Rolet më të suksesshme të saj janë disa: Jesse te Çështja Ruse, Alisa Langton te Rrënjë të Thella, Kristina Padera te Komploti të Dënuarve, Fatimia te Halili dhe Hajria, Aliona Patrovna te Gjashtë Dashnorët, Lokja te Toka Jon, Lady Milford te Intrigë Dashuri, Tringa te Shtat Shaljanët, Gertruda te Hamleti, Bernarda Alba te Shtëpia Bernarda Albës, Tadrahova te Morali i Zonjës Dulska, Nëna Gjun te Muri Malli i Pakapërcyeshëm, Mara te Përkogjinajt, Plaka te Qatia të Gjithve, Nëna te Cuca e Maleve, Gjela te Përmbytja e Malle. Maria Logoreci vdiq në Tiranë në vitin e saj nga një atak kardiak më 19 qershor 1988. Maria Logoreci, përveç urdhrave dhe medaljeve të ndryshme, mban edhe titullin e lartë artiste e popullit dhe nderi i kombit.